Klima politike, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar morën kritikat më të forta në Komisionin e jashtëm të Parlamentit Europian, ku diskutua projekt rezoluta për Shqiprin me rekomandimet e raportuesit për vendin ton Knut Fleckenstein. Edhe pse u shpre optimist për hapjen e negociatave, Fleckenstein apeloi politikën shqiptare për dialog. Është me rëndësi implementimi i reformave në mënyrë që të hapen negociatat. Në Shqipëri mbetet shumë shqetësuese mungesa e dialogut politik, fryma e tensionit mes palëve. Suksesi reformave në terma afatgjatë do të shihet se kur do të shqetësohen marrëdhëniet mes partive. Duhet t'i japim kurajo atyre që vijojnë të përpiqen. Ndaj mendoj se duhet të mbështesim Shqipërinë në procesin e negociatave për t'u antarësuar, për t'u bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Në të njëjtën linjë qëndroi edhe eurodeputeti Eduard Kukan. Duhet të kemi një përqasje konstruktive sa i përket antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Më duket në fakt si një deja vu. E kam thënë këtë gjë dhe vite më parë, por duket se këto vijojnë të mbeten pikat kyçe. Lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe zbatimit i ligjit mbetet ende thelbësore në agjendën tonë. Reforma në drejtësi duhet të jetë e pavarur dhe duhet të ketë mbështetje. Në këtë kontekst, dua të përmend dhe një çështje në të cilën Shqipëria ka mbetur pas. Ka një reformë shumë të rëndësishme siç është ajo administratën publike dhe reformën administrative të cilat kanë ecur, por të dyja këto reforma janë kontestuar shumë fort politikisht. Draft rezoluta për Shqipërinë miratohet nga Komisioni i Jashtëm Evropian të martën, ndërkaq miratimi final i rezolutës do të bëhet në seancën plenare të Strasburgut, që nis më datë 27 prill.